Kam dalë shumë nice, shumë fluffy. Shumë të mirë. Po vaja be pa? Jo, pa shtatë zote. Po vaja be pa. Po vaja se shtatë kusht. Nuk është puna që s'pë du me provu. Po vaja pra. Po, kom hangër. Dhe të sa hangër mre? Sa po? Shte për të mirë e me po. Faj provu pa një qysh. Se jam për perga pjekse. Pesho, pesho në gjyren që shi ka pjekë. Crispy. Që jam shumë nice. Crispy. Yes. Ani edhe më bëbardë sa mi buen. Po sepse brënda janë gjyshse. Okie dokie. Ciao ciao. Wow.